Përshëndetje miq, jemi kështu sërish së bashku në tregimin e radhës. Ju mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube në Hoxha, të na bëni subscribe dhe të bëni share videot apo tregimet apo narracionet tona. Jemi kështu me tregimin tonë të radhës, miq të dashur, me historitë shqiptare që sa kohë pra kanë përcjellë dhe ende për fat të keq përcjellin këto histori popullin tonë shqiptar në sidomos në disa vende të njohura për këso raste. Rasti i radhës apo tregimi i radhës ka të bëjmë me një grua e cila rrëfen se nuk kishte fëmijë, pra nuk kishte lindë fëmijë, ishte sterile, dhe se si pra burri e ndau atë apo e lëshoi apo e shkurorëzoi dhe u martua me një tjetër, dhe kjo pra mbeti e ndarë e shkurorëzuar nga bashkëshorti i saj. Afër 10 vite martesë nuk kishin fëmijë dhe gjitha sebepet apo shkaqet i morën së bashku kjo dhe bashkëshorti i saj, duke hulumtuar në mjek të ndryshëm, në ordinanca të ndryshme, duke përdorur ilaçe të shumta e të ndryshme, vetëm që të gëzohen me një evlad apo me një fëmijë, por që nuk ishte shkruar nga i madhi Zot që ata të bëhen prindër dhe që kjo grua të lindë. Por bashkëshorti i saj, i cili ishte shumë i afërt, shumë i hapur, shumë i dashuruar pasaj, kishte pas thënë dhe kishte thënë që asnjëherë nuk do të ndahet nga kjo, edhe nëse këta do të vdesin pa qenë prindër ndonjëherë. Por e vërteta është ndryshe, pasi që burri apo bashkëshorti i ndryshoi fjalët, i ndryshoi pra muhabetet dhe e trahtoi gruan e tij, e cila pra për 10 vite, pas shumë shkaqeve, shumë sebepeve, pas shumë udhëtimeve dhe kërkesave, ata nuk kishin mundësi të bëhen prindër, pasi që nuk lindi kjo grua, sepse kështu ishte shkruar nga i madhi Zot. Por bashkëshorti pas 10 vite martesë filloi të ndryshoi, ka shi saj duke qenë pak më i distancuar dhe duke tërthorazi, duke i thënë se po e kërkon ndarjen, po e kërkon shkurorëzimin dhe dëshiron të martohet me dikën tjetër. Mosha tyre sigurisht është një moshë mesatare, afër të 40-at, gjë që ishte një moshë pra epikurisë, ku ata tashmë kishin sa vite që jetonin bashkë, dhe ishte rënd për këtë grua, rënd për këtë nuse që të pranon shkurorëzimin nga burri i saj për shkak se nuk ka fëmijë, dhe ishte diçka e papranueshme, sepse marrëveshjet, muhabetet për 10 vite ishin që asnjëherë të mos ta trahtoj burri apo ta lëndoj apo ta lër vetëm për shkak se s'kishte fëmijë, bilem ishin zotimet, betimet, nëse mund të themi kështu, se ndodhin çfarë ndodhi, ne do të jetojmë së bashku, por bashkëshorti në fund e trahtoi premtimin që ja dha gruas së vet, e që jetuan afër, do thotë 10 vite bashkë. Kështu ai në fund i tha gruas së vet se i kërkon falje, por duhet të ndahet apo duhet të shkurorëzohet, sepse dëshiron të martohet me dikën tjetër, pra një nuse tjetër që ndoshta ajo mund të lindë fëmijë. Dhe gruaja u mërzit shumë, ishte një goditje e rëndë për të, dhe ajo tha që nëse ti pranon, më mirë është që ti të martohesh me një grua tjetër, por edhe unë të jetoj bashkë me ty, pa të mos ndahem, sepse mu nuk më pengoni se ti e merr një grua tjetër për shkak se s'ke fëmijë, dhe do të pajtohesh atë të jetojmë së bashku, pasi që nuk e dua ndarjen dhe nuk e dua lëndimin, nuk e dua të ta lëndoj zemrën time e kështu me radhë, por që bashkëshorti disi ishte i ftohur të rësisht me nusja apo gruaja e tij, ndoshta i ndikuar edhe nga rrethja apo nga të afërmët e tij, por ajo që është rëndësishme për gruan është se ai më tash kishte vendosur përfundimisht që të ndahet, e që zemra e kësaj grue u lëndua shumë dhe kjo mërzit tepër, dhe kishte ditë të tëra që nuk kishin pushuar lotët nga sytë e saj, e cila lutej
Tek i madhi Zot po ashtu kërkonte edhe bashkëshortit që ta mirë kuptoj ta merr një grua tjetër dhe të mos e shkurorëzoj, por që një ditë nga ditët burri i tha se ti mundesh me qëndru këtu, por nuk je bashkëshortja ime, unë nuk mund të më dash më, kërkoj falje, kështu pas ka qenë e caktuar, kështu që nga fati jon, ti jetoj jetën tënde, unë po jetoj jetën time. Derisa i dha një afat kohor që kjo të largohet nga shtëpia, dhe kështu kjo grua i tërgoj familjes së vet, të mërzitur, të pikëlluar, mori valigjet dhe doli nga dhoma e saj, doli në shtëpinë e saj, në oborrin e bashkëshortit. I përshëndeti të gjithë dorë për dorë duke qajt me zak të lartë, i përqafoi të gjithë, i dha lamtërmirën e fundit familjarëve të burrit, bashkëshortit apo burrit, i dha lamtërmirën edhe fëmijëve të kunetëve të cilët i kishte shumë të afërt, i donte shumë, dhe hypi në makinë dhe erdhi në shtëpi e mërzitur. Shumë për atë çfarë i ndodhi, po ja që kështu ishte historia e saj në pika të shkurtra. Deri në takime tjera tona të radhës, mirëmbëjtje.